Kombëtari shqiptar ka humbur tashmë zyrtarisht kapitenin Berat Gjimshiti për të dyja ndeshjet e para të Ligës së Kombeve. Ashtu siç njoftoi Top Channel një ditë më parë, në ditën e parë të grumbullimit thuajse të plotë të kombëtarës Kuqezi ditën e hënë, në ndeshjen e kontrollit të zhvilluar mes lojtarëve të skuadrës që ishin të pranishëm në shtëpinë e futbollit të ekipit kombëtar U21, kapiteni Berat Gjimshiti ka psuar një tërheqje muskulare. Në ditën e sotme stafi mjekësor me lojtarin nga kryer ekzaminimet e nevojshme dhe rezultoi që ai ka të pamundur të rikuperojë, pasi duhet pushim. Për këtë arsye është vendosur që ai të kthehet te klubi i tij Atalanta. Ndërkohë trajneri brazilian ka vendosur që ta zëvendësojë me mbrojtësin e ekipit U21 Adrian Bajrami, 22 vjeçari që aktivizohet tek Benfica B në kampionatin portugez. Një humbje e madhe kjo për ekipin kombëtar në dy ndeshje thapse të Ligës së Kombeve ndaj Ukrainës më 7 shtator në transfert dhe më 10 shtator në Tiranë përballë Gjorgjisë. Ky grumbullim ka patur disa ndryshime dhe për shkak dëmtimesh, por edhe për zgjedhjet e trajnerit. Kështu në këtë ndeshje të parë do të mungojë Armando Broja, i zëvendësuar ditën e diel nga Mirto Uzuni, i cili ka mbritur sot në Tiranë. Gjithashtu në repartin e sulmit dukesh as Ernest Muçi, i lënë jashtë për zgjedhje teknike, ashtu si dhe Kedi Bara në mesfush, apo portieri Trit Berisha që mbeti jashtë grumbullimit për shkak se nuk ka ende një skuadër.